Fshatrat përgjat Luginës së Matit nga Klosi në Rukaj kanë tokat më prodhuese bujqësore në qarkun e Dibrës, por kjo Luginë me sipërfaqe toke të punueshme 1300 hektar nuk është më një hapësirë e begat për prodhimin e kulturave të ndryshme bujqësore. Banorët e kësaj zone e kanë lënë tokën djerë për shkak të kostos së lartë të punimit të saj, si dhe mungesës së ujit për vaditje. Çdo gjë është shtret, erëp një për punë, ka të jëmë zimë erëp me punë, unë me është 20.000 lekë është një dy livë është me punu. 15 fresë, 6.000 lekë i kile farë, ka të shkejtë, s'ka në të rezi erëp me punu. Me e mjëllë është ko sa dush, nuk të se s'ke u, nuk e di se si jetem, jetem me shumë, vetëm që në bindë qunat për shemë në lekë në e gjënë, se këtu s'po atë asin përdim. Lugina, dikur hambar për këtë rajon, thuese është transformuar krejtësisht, ndërsa të rind dhe mosha e mesme që ishin krau kryesor, që punonin tokën, sot preferojnë qytetin apo janë në emigracion. Praktikat e disa zonave, me gjitha të kanë treguar se emigrantët kanë pasur më shumë sukses në firmat e tyre në vendlindje, se sa në ato të pronarve në Greqia apo vëndet të tjera. Nga ana tjetër, edhe detyrimi minimal që kanë fermerët për tokat e lëna djerë, nuk është një arsye fort që t'i detyroj banorët e kësaj zone që t'i rikthehen punimit të tokës.